shumë me atë, ku më njek dhe guri thot, ku kam pasur shtëpin, ku kam njohur Perëndin, stërgjyshët ku kanë qenë dhe varët që kanë dhënë, ku jam rritur me thërrime, ku kam folur gjuhën time, ku kam dis e ku kam parë, ku kam qeshë ku kam qarë, ku roj me gazë dhe shpresë, ku kam dëshirë të vdes. Faleminderit. Kandidirojmë me tutje, ftojmë zotin kryetarin e komunës, zotin Zenet Kastrati për një fjalim. Të nderuar pjesëmarrës. Radhë parë, ju përshëndes qendrën, një përshëndetje të veçantë për familjen e dëshmorëve, për familjet e dëshmorëve të luftës nacionale shkrimtare, për familjet e gjitha flyet përsëriturve që u masakruan nga diktatura komuniste, për familjet e gjitha atyre dëshmorëve që dhanë jetën për zhvillimin e Kosovës. Komunën Golaj është bërë tradit e mirë dhe vazhdoj të ecën në këtë tradit për kujtuar 5 muaj ditën e dëshmorëve, ditën e atyre burrë dhe grave që dhanë jetën për lirin që kësojnë sot. I përjetëshëm qoftë kujtimi tyre, respekt dhe nderë për gjatë të familjet e tyre. Edhe njëherë, përshëndes organizatorët e këtij takimi, përshëndes drejtorinë e shkollës Golaj, që sot mori emrin e dëshmorit Arif Seçirbrati. Përshëndes të gjithë atjet në vajza që votojnë me planishëm këtë koncert në ndërim të veprës së dëshmorëve, me ndërim të vlerë më të mira që kanë familjet e komunës tonë dhe familjet e Hasit. Para disa ditësh kam marrë një letër nga nxënësit e shkollës mesme për të mbështetur në një program që dojnë më shku në Kosovë. Ju garantojnë emët komunës që për pjekët e mia do t'jenë jo vetëm për këtë vizitë, por do t'jenë për çdo iniciativë që do të marrin 3 dhe 3 të komunës Golaj për t'i mbështetur sa t'jenë mund të përkojë komunës. I përshëndes gjithë njërë të qanë familjet e dëshmorëve, lavdi dhe i përjetëshëm kujtimi tyre. Ju faleminderit. Nxënës si Adjosa Brati, i dashur Adze. I dashur Adze, me vite janë larguar, i dashur Adze, për kush të kam harruar, sa shumë i ëmbëlje, për ty më këndon kjo zemra ime, për ty më këndon o Shqipëri, i dashur Adze, të gjithë të falat të dërgojnë këndim nga jam Adze, për kush dhe të harroj, se bien tënde me ke. Faleminderit.